Edhe pak të A din qysh ka femra që i kanë qitë krejt ngjyrat e flokëve në kokë, kanë shku nëpër klabe, kanë përdor krejt gjërat narkotike dhe kanë qitë futbollistën, jon kthy ka Zoti, jon falë krejt. Po mrena as 24 orë me ndal Po i ndal. Të ndalemi, të ndalemi te kjo që po thotë Ardita, sa ose U pendu kur s'është vonë. Na në publik ose në jetën e përditshme që jetojmë kemi pa shumë raste. Na është e vërtetë që jena shoqëri shumë gjykuse në raport me tjetrin. Mirë po, ka ndodhë shumë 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 raste që femna që bukfalisht Ardita pi etiketon të përdalta, a më me qujtë? Po. Një moment të caktum Përdalta, që ajo përdalta. Jo, më thosh, më thosh, dhe thash se nuk po du me gjyku kërkan për zgjedhjet e veta që i bën në jetën e vet, edhe një moment të caktum Po, s'po dal është një ma dhe ndjesi po du që mu. ta njerëz e tha pak ma herët zonja. Po. Pak ma herët e tha, për një moment, po, ka kalu në disa etapa, është e vërtet, ndoshta ka lexu Kuran, ndoshta Më fal. ka Ramazanin, pes, Kjo çështje ma shumë psikologës. Do të thonë pes Të dëshmara, vaktet i ka po, fal, krejt në rregull. Po qatë ndjesi, Po pak të po cilën mund me qit, veç të se Kjo, e vend tjerë. nga Zonja tha, kalimi nuk po them unë, zonja tha pak veç, ma herët. Të lutem. Po. Një individ nga kalimi një jete në një jetë tjetër ekstreme, edhe kjo duhet me ditë si ka diçka që nuk shkon. Prandaj unë Po e ceka pse te na Alba duhet me prap, gjyku që jo, ta nuk është? është gjykim, Po, ajo ne ne edhe duhet me shoh, shpjegu në domethënë- aspektin psikologjik arsyet pse ndodhin. Këto vajzat e përdola, si po thu, pa tjetër që me kalimin e kohës, ato kanë një vetvlerësim shumë të ulët, ndihen pavlerësuar me prej shoqënisë, ndihen të bullizuar.